Bush Kuroshja e Sahite Dërsh. Në shta përshini pak pesive, më rollu një herë. Ta, ta hunë, ta një asken. Këto e këmë pas më kona i Gulliti, një lejtore koni Hollandës. U dalë kja simpatik, u dalë e kja është e shkallu me... Me kompjuter është e para në Kosovë. E para në Kosovë edhe tashin dhe gara balkanike. Kjo është liria, se u linë luft edhe qesër ku jem gjallë, plët shpija u mushë.